Më shumë se 200 grabitje ka ndodhur muajin e fundit në të gjithë vendin. Dyqane, biznese, institucione shtetërore, banka dhe banesa kanë qenë në fokus të grabitësve. Mes bizneseve që janë grabitur, është edhe një dyqan te rruga e Durrësit. Në një video të siguruar nga Report TV, dallohet momenti kur një grabitës hyn në një dyqan celularësh dhe laptopësh përballë Ministrisë së Arsimit. Personi që shohim në video ka një çantë në dorë dhe fut celular dhe laptop me vlerë më shumë se 10.000 euro. Gjarja ka ndodhur më 18 janar të këtij viti dhe personi që shohim në video ende nuk është arrestuar nga policia e Tiranës. Grabitësi, rreth 35 vjeç, ka mbushur një çantë me celular të markave më të njohura. Ky person kontrollon të gjithë dyqanin dhe arriti të futej në brendësitë e tij nga një dritare në pjesën e pasme. Brenda 2 minutave ky person ka marrë sende me vlerë dhe më pas është larguar, po nga dritarja që përdori për të hyrë. Nga video dallohet se grabitësi nuk mban mask, çka e bën më të lehtë identifikimin e tij nga ndonjë person që mund ta njohë. Policia thotë se kemi të bëjmë me një grabitës të vetëm, i cili ka hyrë në brendësitë të dyqanit. Edhe në këtë rast, grabitësi duket se ka studiuar zonën, se dhe ka parë që mund të futej nga një dritare. Ai ka kontrolluar edhe për lekë në brendësitë të dyqanit, por nuk ka gjetur. Për rastet e këtyre vjedhjeve, policia e shtetit u ka kërkuar komisariateve që të zbulojnë autorët. Nëse në zonën e Fushkrujës dhe Korçës kemi të bëjmë me dy grupe, të cilët kryejnë vjedhjet, në Tiranë kryesisht grabitësit punojnë me vete. Për këtë person, por edhe për disa grabitës të tjerë, policia thotë se po punon për arrestimin e tyre.